Dhe të miq, ja ku jemi përsëri në televizor Albania TV. Mund të përshëndes. Përshëndetje dashur pasqytar për ndeshje shpëtim. Të falenderoj për ftesën. Mundi, jemi në misionin e tretë të këtij viti. Kjo javë ka pasur ngjarje të cilat kanë provuar dhe lajme, apo jo, si Shqipëri dhe Greqi, dy fjalë të lutem. Po, siç e the, ngjarjet më të rëndësishme të ditëve të fundit të aktualitetit janë përmbledhjet në Greqi, që fatkeqësisht sot në dy viktima, përmbledhjes dhe një herë me dëme të konsiderueshme dhe njerëz që kërkonin ndihmë nga zë fikse dhe nga autoritetet përkatëse. Njëkohësisht në Shqipëri ka pasur zhvillime përtej aspekte politike, mendoj që ajo është më e rëndësishme dhe është e rëndësishme për shqiptarët dhe për Shqipërinë është fakti i ftesës së thirrjes të pjesëmarrjes së Shqipërisë në bordin e paqes nga nisma e presidentit Trump, gjë e cila mendoj është e rëndësishme për Shqipërinë, sepse i jep asaj rëndësi dhe peshë në arenën ndërkombëtare, por mendoj edhe vizita e zonjës Ivanka Trump, pra vajzës së presidentit të SBA, mendoj që ka dhe rëndësinë e saj. Mund janë ngjarje që na prekin neve apo jo? Mendoj që kanë interes të përgjithshëm shpëtim, sepse përtej faktit të një biznes në kuptimin e fill, por sigurisht në fund të ditës është një biznes me kapital shumë të lartë, por në interes të Shqipërisë, sepse kjo tregon besueshmëri për Shqipërinë, që do thotë vende pune, zhvillim të vendit tek më tepër, pjesëmarrja e Shqipërisë në bordin e paqes, do thotë që Shqipëria merr një rol ndryshe, një vend të rëndësishëm në arenën ndërkombëtare. Mundi le të lidhemi te problemet tona shqetësuese të në Greqi. Jemi në javën e tretë të këtij viti emisionit tonë, të cilët ne flasim për shqetësimet tona. Ministri i Migracionit ka deklaruar këtë javë her pas here lidhur me ligjin e ri. Më duket sigurisht si një ligj ndëshkues, sa pozitiv. Shumë diskutim është bërë shpëtim për ligjin e ri, dhe ne si në fillim të herës, edhe sot jemi munduar të jemi transparentë për të sjellë informacionin e dur, të jemi të saktë në atë, dhe deri tani fatkeqësisht çfarë ne kemi transmetuar është konfirmuar dhe është vërtetuar. Edhe në këtë moment kur jo më larg ditën e djeshme në parlament ka shkuar projekt ligji i ri i përmirësuar me propozime me ide nga të gjithë, ka disa ndryshime, mendoj është një diçka shumë e rëndësishme për emigrantët, por fatkeqësisht nëse e analizojmë në detaj, nuk ofron shumë sa shpritej ose më saktë nga promovimi që marr aq më tepër kur mediat shqiptare kryesisht dhe në disa media në Greqi e promotojnë atë sikur është një zhvillim i ri dhe shumë emigrantët profitojnë, që nuk është e vërtetë. Mund të flasit për ndryshimet, cilat janë të ndryshime? Konkretisht, çfarë do thotë ligji i ri është shpëtim që ka shkuar në parlament për të miratuar? Ligji i ri së pari është një ligj i cili vjen për të harmonizuar me direktivat e Bashkimit Evropian dhe me shpërcimin e politikave që ka marrë tashmë Bashkimi Evropian. Ky ligj është i tretë në radhë që nga gushti, që nga korriku i vitit kaluar, kur në Ministrinë e Migracionit erdhi Ministri i fundit që zoti Thanos Plevlis ka bërë ndryshime, ka ashpërsuar politikat dhe ky ligj konkretisht ofron, në mund ta themi kështu, shumë pak gjëra për emigrantët. Gjëja e parë që ofron, pra ky është ligji i ri për emigrantët, dhe unë po i përcjell ato siç i kanë bërë publike Ministria e Migracionit për të qenë sa më korrekt dhe transparent. Lëviz në 3 shtylla kryesore dhe ne do t'i analizojmë pak më poshtë. Cilat janë këto? Emigrantët e dikshëm që jetojnë në Greqi. Çfarë përfitojnë ata? Disa kategori prej tyre fitojnë, por jo në përgjithësisht ata nuk fitojnë. Pse? Sepse nuk do ketë leje të reje, pra kategori leje qëndrimi fillestar apo nga para, apo të kategorive të personave që janë penalizuar, por thjesht jepet një mundësi, ka një shtrihje të kompetencave të drejtorisë decentralizuar Departamentit Migracionit në gjithë Greqinë për të marrë çështje në dorëzim të një zone atë që ata nuk kanë pasur deri më sot, që do të thotë konkretisht atë që fitojnë emigrantët në masë është fakti që lejet e qëndrimit do të përshpejtohen dhe nuk do të presim më emigranti 2 apo 3 vjet apo 3 vjet e gjysmë, se kemi shumë raste deri më sot. Këtë e ka thënë ministri, e parashikon ligji dhe kjo vjen në harmonisim me direktivat e Bashkimit Evropian. Çfarë do të thotë kjo shpëtim konkretisht? Pra, nëse sot flasim për emigrantë të rregullt në Greqi, i referohemi 790.000 emigrantëve, që është një shifër zyrtare nga statistikat e Ministrisë së Migracionit, por edhe nga pohimi vetë Ministrit të Migracionit, në proporcion me vitet e kaluara,
ka një rënje të kësaj të shifrës së emigrantëve, rënja është shumë e theksuar, madje shumë e ndjeshme. Kur themi rënje na ç'kuptojmë? Nëse i referohemi vitit 2019, kur Greqia filloi të kishte zyrtarisht statistikat e para, pra statistikat e rregullta, me vitin 2026 jemi sot, ka një humbje, ka një rrjedhje të shumës totale. Në vitin 2019 në Greqi kanë qenë rreth 1.120.000 emigrantë të ligjshëm, apo në status ligjërimi. Sot që flasim, Greqia ka rreth 800.000 emigrantë, të cilët po ligjëron. Pra, më shumë se 300.000 emigrantë e kanë braktisur Greqinë. Dhe kjo shifër është më e madhe po të referohemi atyre që kanë marrë leje 5 vjeçare dhe punojnë në një vend tjetër bashkë. Kur themi 800.000 për të qartësuar disa gjëra mundi, tu futen edhe emigrantët të Bashkimit Evropian? Shumë e drejtë shpëtim. Kush përbën shumën prej 800.000 emigrantësh? Kjo shifër përbëhet shumë e drejtë. Përbëhet nga 3 kategori specifike. Janë qytetarët evropianë cilët kanë ardhur në Greqi dhe kanë marrë leje qëndrimi sepse punojnë në Greqi dhe ata arrin gati 50% të gjithë shifrës totale, pra më shumë se 400.000. Është një përqindje që i përket emigrantëve ose më saktë refugjatëve që kanë statusin e refugjatëve, dhe pjesa tjetër janë emigrantë ekonomikë ose emigrantë të ligjshëm që jetojnë në Greqi. Prej të cilëve, pra nga kjo shifër rreth 800.000 emigrantë, 240.000 me 206.000 prej tyre janë shtetas shqiptar, pra emigrantë me origjinë shqiptare. Në këtë kontekst, nëse referohemi shifrave reale të emigrantëve dhe jo të qytetarëve evropianë që janë me leje qëndrimi në Greqi, shifra nuk është 300.000 siç thash më herët, por është shumë herë më e lartë, pra ka një rrjedhje dhe ka një largim masiv të emigrantëve nga Greqia. Arsyet janë shumë e di, mungesa e punës, aq më tepër problemi kryesor që thonë të paktën bashkëtarët tanë apo emigrantë që ne kemi kontaktuar dhe jemi në kontakt me ta, është fakti që ata kanë problem me procedurat e rinovimit të leje qëndrimit apo të pajisë me leje qëndrimit. Mundi, unë shikoj nga këta 800.000, ju deklaroni që janë 240.000 shqiptarë, pra nga që bërë rreth 35%. Pra nga 64% që ne bëshim para 10 vjetës, ose para një dekade, sot këmi më shpërgjësuar. Këtu futen dhe ata emigrant, ose këmi emigrantë që kanë marrë pasaport greke, kur themi thjesht largim, do të qartësojmë siç është e vërteta, apo kupton? Okej, atëherë, për të sqaruar për bashkëtarët dhe për ata që na ndiqin me anë të ekranit të Albania TV. Emigrantët shqiptarë në Greqi, qytetarë shqiptarë në Greqi, që jetojnë tashmë në Greqi në proporcion me vitet e kaluara të paktën janë përgjysmuar. Ç'do thotë kjo? Aktualisht prej 250.000 leve qëndrimit janë me origjinë shqiptare, pra emigrantë me origjinë shqiptare, plus një shifrë që prodhuohet diku tek 150 me 200.000 emigrantë shqiptarë që kanë fituar shtetësinë greke, pra të gjitha brezave, dhe do të llogarisim një shifrë 50 me 70.000 që janë ose në status të paligjshëm ose në status ligjërimi. Pra, në total e gjithë kjo shifër nuk e kalon pra 550.000-600.000. Nëse e krahasojmë me vitet 2019 më herët apo edhe më pas, kemi të bëjmë me gati përgjysmimin e emigrantëve në Greqi. Shtojmë dhe faktin tjetër që vitet e fundit nuk vinë më emigrantë në Greqi, ose më saktë nuk vinë më punëtorë sezonal, të cilët preferojnë Greqinë prej vitesh, por kanë gjetur destinacion tjetër, dhe destinacion tjetër është Bashkimi Evropian, janë vende Bashkimi Evropian, duke përmendur këtu Italinë, Francën, Spanjën, Portogalinë e kështu me radhë. Pra, thënë thjesht, sot realiteti është ky, nga rreth 600.000 emigrantë shqiptarë që mund të themi në Greqi, rreth 200.000 prej tyre janë shtetas grek, 250.000 janë ata që kanë leje qëndrimi dhe pjesë tjetër janë ose të paligjshëm ose nuk figurojnë asnjë. Pra kjo është e gjithë fundamenti i ligjit. Atëherë, duke qenë se i referuam statistikave, si di shumë mirë, në adresën e Albania TV kanë ardhur me 10 telefonata, me qindra telefonata, me qindra emailëve, është një volum shumë që dhe komente ka për dhe komente. Ajo që mendoj që ka rëndësish fakti që nëse do ketë apo jo ligjërim të ri, nëse do pajisë me leje qëndrimi, ligji i ri që ka shkuar në parlament për të miratuar nuk ofron asnjë opsion, asnjë mundësi të re për të ligjëruar në Greqi. Çfarë ofron ky ligj konkretisht? Rikthemi dhe kë prek. Ligj, siç e thamë më herët, prek shpëtim ata që janë me leje qëndrimi të rregull në Greqi. Ata të cilët kanë aplikuar dhe presin për rinovimin e lejeve të qëndrimit. Ministri e tha vetë, duke përfshirë edhe
emigrantët me origjinë të Bashkimit Evropian, pra në mund të themi emigrantë, që përfshihen të kjo shifër e 790.000 emigrantëve, edhe ata vojnë po këtë çështje. Pra, pikë së pari, plani i parë i ligjit të ri ka si synim thjeshtësimin e procedurave për renovimin e lejeve të qëndrimit. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që një emigrant, pasi të ketë aplikuar në detyrimin e decentralizuar Departamentit të Imigracionit ose në periferia, siç njihet gjerësisht, nuk do të presë më 2, 3 apo më shumë vjet, por leja do t'i renovohet një kohë shumë të shpejtë. Çfarë do thotë konkretisht, çfarë parashikon ligji? Dhe vonesa do njihet, apo? Vonesa? Pikërisht, këtë do të stosha. Çfarë parashikon ligji? Ligji parashikon nëse një emigrant ka aplikuar në vitin 2022, 23 apo 24 dhe i miratohet leja pasi të jetë miratuar ligji i ri, nuk do të marrë leje të përgjysmuar, por vlefshmëria e lejes do të jetë nga dita e miratimit dhe më pas. Pra, nëse një emigrant ka aplikuar për leje 3 vjeçare dhe pret ti miratohet leja, nëse ai miratohet në muajin mars dhe është votuar ligji në parlament, kjo leje është 3 vjeçare me vlefshmëri nga muaji mars 2026 deri në muajin mars 2029, duke plotësuar 3 vjeçare. Nëse leja është 5 vjeçare, vlefshmëria e saj fillon nga mars 2025 deri në mars 2031, pra që të jetë në proporcion me shifrat konkrete. Atëherë, kështu shkojnë për lejet e tjera. Pra, tashmë kjo do të jap një lehtësi, nuk do të themi periferjes, e cila nuk do të ketë më riaplikime dhe reaplikime rinovimi i lejeve qëndrimit, por do të ketë një thjeshtësim. Duhet të theksuar fakti që ka disa risi, ose më saktë disa rikthime të lejes, sepse deri më sot dini ka disa kategori që janë për shembull për arsye njerëzore që marrin leje një vjeçare dhe kjo është për mua pa tolerueshme, kemi thënë dhe rithënë që është një padrejtësi që i bëhet kësaj kategorie. Nuk do të ketë më leje qëndrimi në Greqi më të ulta se 2 vjeçare. Pra, vlefshmëria e tyre do të jetë nga 2 vjet e sipër. Ju përmendet rikthimi i lejes. Çfarë kupton me këtë rikthim i lejes? Rikthimi i lejes do të thotë si që e di shumë mirë, deri para pak vitesh, pjesa më e madhe e emigrantëve, ose një pjesë shumë e madhe e aventurit, posëdoni leje qëndrimi 10 vjeçare. Për shkak të krizës ekonomike, por kryesisht për shkak të krizës të shkaktuar nga pandemia, nga Covid-i, shteti grek nuk kujdes që këto leje të rinovoheshin në bazë të kategorisë që ishin, por ata që kishin leje 2 vjeçare i kthyen në leje 3 vjeçare. E më tepër, ata që kishin leje 2 vjeçare apo 3 vjeçare kategori tjetër, i rrotësojnë në leje 1 vjeçare. Pra pat një reduktim të leje qëndrimit dhe një problem dhe një kthim mbrapa në kod ligjor. Ky projekt ligj, pra ky ligj i cili pritet të shpejt të votohet në parlament, rikthehet në stadin e mëparshëm dhe disa lehtësira e emigrantëve. Çfarë ofron tjetër për te kategori leje qëndrimit? Ka një plus që mendoj është rikthimi ose mundësia dhe drejta e rinovimit të lejeve 10 vjeçare, që nuk ishte deri më sot. Ajo që mendoj është më e rëndësishme është fakti e grup moshës 65 vjeç e sigur, të cilët janë në prag pensioni ose kanë të pamundur për të siguruar siguracion ose ensmat për të luguar lejën e qëndrimit. Me projektin parashikohet që të ketë një siguracion privat i cili t'i mundsoj këtyre emigrantëve të rinovojnë lejen e qëndrimit. Por para ishte siguracion privat? Dikur ka qenë, por nuk funksionoi sepse ishte kriteri i ensmave në atë periudhë dhe kjo nuk ka funksionuar. Por për siguracionin privat ka ekzistuar dhe ekziston për disa kategori specifike. Pra, siç kemi të bëjmë për lejet fillestare të moshave të veçare, kryesisht të brezit të dytë, por edhe për pjesëtarët e familjeve të qytetarit grek. Ligji i nasil totale, apo jo? Për pensionistë. Ligji i ri siç e the, për grup moshës 65 vjeçësi, për të cilën nuk i penalizon, të dëmë sot penalizon. Por është një pozitive. Por kjo është një pozitive. Çfarë ofron tjetër? Disa leje qëndrimi do të reduktohen dhe të jepen më shpejt, që do të thotë, përdesa dikush ka një leje qëndrimi 5 vjeçare dëshantar një familjes greke, familja e grekut, pra shtetësi grek, nuk i ndryshon statusi i tij, pra nuk mund të bjerë në kategorinë e emigrantit. Përpasoj lejet e poseduesit të emigrantit, pra të pjesëtarët të familjes tij,
s'ka pse të presim 2 vjet apo 3 vjet për të rikonfirmuar që është pjesëtari i familjes. Pra do të përvohet shumë shpejt. Veç të tjera është duhet patur kujdes se parashikohet në projekt ligj lidhur me afatet kohore të largimit nga Greqia, të udhëtimit në vend të origjinës, por aq më tepër shpëtimi do të është një diçka shumë e rëndësishme lidhur me afatet kohore të papunësisë. Çfarë do thotë kjo? Nëse dikush ka një legjitimi 2 vjeçare, 5 vjeçare apo 10 vjeçare, dhe është në marrëdhënie pune, nëse për një moment për arsye të ndryshme ai e humbet punën, nuk duhet të jetë më shumë se 3 muaj apo deri në 3 muaj për lejet 2 dhe 3 vjeçare, më shumë se 6 muaj për lejet që janë të kategorive më të larta, pra 5 vjeçare dhe 10 vjeçare. Do të më qartë, kur thoj 6 muaj i pa punë apo i largon nga Greqia? 6 muaj, flasim për raportin e punës. Raporti i punës do të thotë humbi punën e një person. Konkretisht, le të marrim si shembull shkotimi, i cili ka një leje 3 vjeçare, punon tek X kompani dhe në një moment e humbet punën, pra është pa punë. Duhet të jetë patjetër në raport punë. Nëse afati kohor është, pra kalon afati kohor 3 muaj, rrezikon të humbasë lejen e këtij sepse parashikohet në deri pa punë nervos. Pikërisht, këtu duhet kujdeset emigranti ose të jetë në ndihmë sociale, pra në familjen e tij, ose të jetë në raport pune, qoftë në punë të Pra deri tani nga këto që po flasim ne, shikoj, kemi një pozitiv dhe një negativ. Kjo është negativ, sepse edhe pse është votuar në vitin 2024 më herët ky projekt, sjell këtu ministri Plevris, duhet të them që është një detaj i identifikuar në zoti Vasilis Kolombos, që është një specialist dhe njohës i mirë i çështjeve të imigracionit dhe është përgjegjësi i ngrimit dhe emigrantëve në Partinë e Pasokut dhe e theksojmë sepse është merit e tij ky identifikim dhe ka publike dhe është marrë kjo çështje në konsiderat, sepse do të ishte absurde që një imigrant i 40 vjet në Greqi edhe pse vjen të leje për këtë pjesë. Pra kjo është një pjesë tjetër. Që më bëdhe kontributit, të? Pikërisht. Pasojat janë shumë të mëdha. Çfarë ka tjetër negative? Nuk parashikon thjeshtësimin e procedurave për bashkëpunën familjare. Ka dy negative. Do të sjellë dikush familje, pra nuk ka një procedurë të përshpejtuar. Çfarë nuk sjell tjetër? Nuk sjell një hapësirë ose zgjerimin e kategorive për arsye njerëzore, për arsye humanitare, antropistike, logjike. I ka kufizuar dhe kjo u privon të drejtën shumë emigrantë ose më saktë shumë qytetarëve të vendeve të cilat kanë vërtet probleme shëndetësore dhe kanë të nevojshme me qëndrimin e ligjshëm dhe trajtimin mjekësor në Greqi. Fatkeqësisht nuk parashikohet lehtësim për këtë kategori. Çfarë nuk parashikohet tjetër? Nuk parashikohet i nderuar shpëtimit të dashur bashkëtarë, të televizionistëve, fakti që në vitin 2023, që është mendoj plaga më e madhe e viteve të fundit, më shumë se 60.000 emigrantë të kombësive të ndryshme papritur e gjetën veten të flakur në rrugë sepse shteti për fajin e tij ju dha mundësi të bëjë një aplikim online për të pajisur në një vërtetim, të cilët ata u punuan dhe u pajisën me fëmijën kamë gjithë procedurën dhe punuan rregullisht dhe më pas në shtator 2023 nxorri një qarkore ku këtë kategori njerëzish pasi ja refuzoi aplikimet e tyre, i shpall të padëshirueshëm dhe i penalizoi ku për 5 vjet nuk kanë mundësinë të pajisin me leje qëndrimin në Greqi. Që nuk është fajtyre. Pikërisht. Gjithmonë e themi në kuptimin e saj fajtyre sepse ligji është ligji, thotë ok, duhet bëjmë kujdes, por kur ti si shtet nuk merr masa dhe çdo aplikim nuk e filtron dhe nuk e kontrollon, nuk e verifikon, atëherë është fajt si shtet dhe jo i aplikant që të bëhet ky gabim. Por nuk parashikohet as në një klauzulë tepër as në ligj apo të ketë në një proces i cili do të lehtësonte të pak të ikë penalizimin e këtyre personave sepse këta janë të penalizuar edhe për mundësi tjera që do të thotë, nëse dikush është penalizuar, mund të kthehet në atë, flasë për një shqiptar kryesisht, por e kanë të pamundur të hyjnë në Greqi të punojnë sepse nuk e kanë mundësi të penalizuar. Kjo kategori e humbi për gjithmonë apo humbi 5 vjet? Për 5 vjet. Për 5 vjet janë të penalizuar. Pas 5 vjetësh, duhet të presim nëse do të shfrytëzohet ligji apo do të procedohet siç do zakonisht me deportimet, ku ka marrë një vendim, pra një deportim 5 vjeçar, edhe pse ka kaluar afati 5 vjeçar, pjesa e madhe e migrantëve thonë që okay, s'është problem sepse kalon deportimin, por kjo nuk është e vërtetë, nuk hiqet automatikisht në sistemin e deportimit, duhet bërë një procedurë që ta heqësh në sistemin. Edhe ky ligj mendoj që do të funksionojë në një procedurë, duhet dalë në atë moment, pra kush do të nëse është në pushtet
kabineti i kryeministrit Mitsotakit, ministri përkatësisht do të bëjë një qarkore për të shfrytzuar të njëjtat këtë një ligj të proporcional. Pra ai ka një minus. U bën 4. Çfarë ofron tjetër? Që ne thamë pak më herë, është thjeshtëzimi i procedurave i punës sezonale apo punëtorëve që vinë me vizë. Çfarë do të thotë kjo? Do të ketë një hapje të tregut të punës, një thjeshtësim të procedurave dhe aq më tepër përshpejtim të procedurës së aplikimit dhe të dhënies së vendimit, dhe aq më tepër të vizës në ambasada apo në konsulat përkatëse në vendet e aplikantëve, që do të thotë, nëse një shqiptar aplikon për vizë pune me një shtetas grek në Greqi, për një periudhë shumë të shkurtër ai do të pajishet me leje qëndrimi në Greqi, pra do të thotë miratim nga periferia, marrja e vizës shumë shpejt në ambasadat apo në konsulatën greke si në Korçë apo në Gjirokastër, dhe kur të vinë në Greqi shumë shpejt të pajishet me leje qëndrimi, gjithmonë nëse personi nuk është i penalizuar në Greqi. Pra, përtej vizës së punës, përshpejtohen procedurat për punëtorët e kualifikuar, viza tek, siç thuhet, sigurisht për vetë faktin që Greqia ka ndryshuar dhe ligjin Greqi për arsinimin dhe janë licencuar disa kompani private, disa universitete private, pritet të ketë shtim të aplikantëve për të ardhur për studim. Pra, vizat e studentëve do të jetë shumë më të thjeshta dhe shumë më të shpejta. Dhe një kategori tjetër që përfiton në këtë kontekst janë vizat e quajtur talent visa, që do të element që kanë një talent specifik. Do të krijohen kompani specifike, të cilat do të jepet licenca dhe mundësia për të sjellë krah punë të lirë nga vende të treta, siç janë Shqipëria, Egjipti, Libia, Pakistani, Bangladeshi, kryesisht nga vendet azatike, nga Filipinet, për kompani të mëdha apo për të Bëj një pyetje. Po. Ku këta 60.000 që duhet të palishën, pse nuk realizon këto ai? Ai këtu i ka. Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme, por fatkeqësisht është e pamundur dhe shumë e vështirë ne të jap një përgjigje konkrete, sepse flasim ky ka qenë në fillim të herës propozimi dhe ideja jonë kryesisht si diasporë që kemi qenë në kontakt me autoritetet greke, por mendoj dhe e gjithë faktorët shqiptarë dhe gjithë migrantët e kanë bërë këtë propozim, sepse është diçka mos e normale dhe mos logjike, por me sa duket kjo është filozofia e ligjit dhe e politikat migratore të kësaj qeveria, dhe kjo lidhet pikërisht shpëtim, mendoj kjo është pjesa më e rëndësishme e ligjit të ri, që do të thotë asnjë kompromis me shkeljet ligjore, siç e parashikon në ligj, ose më saktë siç e thotë ministri i Migratorit dhe siç e thon shumë zyrtarët e lartë të qeverisë. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që Fjala kompromis. Pastaj të lutem vazhdojmë te fjala kompromis. Kompromis do të thotë që nëse pra shteti grek nuk pranon gabimin që është bërë në 2023 dhe konsideron si faj dhe tendencë të aplikantëve, kryesisht të emigrantëve, dhe përpasoj ata janë penalizuar, dhe ky penalizim nuk shfrytëzohet, është fokusit e këta emigrantë, jo vetëm që të vuajnë këtë masë ndëshkuese që është për 5 vjet dhe kryesisht deportimi në vende të treta, por ajo që duhet të theksuar shpëtimi, mendoj është pika më e rëndësishme në gjithë të projektit, lidhet me ashpërsimin e masave ndaj tyre emigrantëve. I nderuar shpëtimi, dashur bashkëtarë, dashur teleshikues, ajo që është vërtet shqetësues fakti që nuk kemi tashmë tek ajo fazë e paralajmërimit, por kemi tek ai moment ku është lidh tashmë dëshueshmëria dhe penalizimi që bëhet emigrantëve. Përtej faktit që janë penalizuar për 5 vjet, nuk mund të bëjnë leje në Greqi, duhet të largohen, ata rrezikojnë burg 2 deri në 3 vjet deri në 6 muaj, rrezikojnë të penalizohen dhe deportohen në gjithë Bashkimin Evropian, në gjithë zonën Schengen për 5, 7 apo 10 vjet, mund të gjobiten me shuma shumë të larta monetare që arrin minimalisht 5.000, mund të shkojnë 10.000, 15.000 apo 20.000 euro, e aq më tepër këtu hyjnë dhe shumë NGO, pra shumë organizata qeveritare, të cilët kanë treguar një solidaritet ndaj këtyre grupeve të shoqërisë që janë emigrantët, grupe delikate. Ata rrezikojnë shumë herë dhe më tepër, rrezikojnë burg deri 20 vjet, ngjopa deri në 5.000 apo 100.000 euro, aq më tepër
rrezikon ajo shoqat organizat që konstatohet se ka ndihmuar emigrantë të mbyllet përgjithmonë. Dhe nga ana tjetër, i nderuar shpëtim, parashikohet në ligj që duhet të thënë që nëse një qytetar grek lëshon apo një individ, një qytetar në Greqi jep një ambient me qira një personi i cili nuk është i ligjshëm, automatikisht rrezikon burgu dhe penalizohet dhe gjobitet me shumë monetare. Pra, mua më kujton vitet e 90, kur një migrant i Paris ku është në pallat, përgjithësi pallat do lëmë të policinë, që unë në të pallat kam një migrant palisëm. Më kuptosh shpëtimin? Po ajo që unë kuptoj që mua në të vend, fajin e pas kanë emigrantët, gjithmonë fajin emigrantët, Tomashin të shkruaj se vetëm për emigrantët, kjo qeveria s'ka asnjë fare mundi. Ju pak më parë prekët që nga kuriku deri më sot janë kanë dalë 3 ligje mundi apo jo. Po. Pse vlen të ndryshime të ligjeve? Çfarë vlen? Po ne jemi punë jetën vend. Ja para një mbrapa. Unë s'para të kuptoj. Të gjitha të ligje që kanë ardhur këto kohë, pra që janë miratuar dhe janë në proces e implementimi, pra të fazën e zbatimit të tyre, janë ligje zbatuese që deri më sot, siç e dinë të gjithë bashkëtarët në ndekë të gjithë emigrantët, nuk kanë parë ndonjë lehtësim, sepse ajo që është një pyetje e madhe, nëse një pyetje nga ana ime është kjo që flasim për përmirësim procedurash dhe kur flasim pas 35 vjetësh emigrim në Greqi, vjen një qeveri sot, një ministër që neve e mirëpresim sigurisht, por nuk mund të pajtohemi me idenë që ofron diçka, çfarë thjestësimin e procedurave dhe dhënien në një kohë shumë të shpejtë lehtë qëndrimit. Kjo nuk është rresi i ndërruar shpëtim, është detyrim i këtij shteti që këta qytetarë me origjinë migratore të marrin lejen e qëndrimit sepse i plotësojnë gjitha kriteret, si që parashikohen me ligj. Mund të keni shkruar tu një flet apo jo? Ata shikojnë vetë. Mund të lutem më së rrugës. Pra, është pikërisht që thamë pak më herët, lidhur me faktin e penalizimit dhe ndëshkimit që do të vuajnë qytetarë grek, kompania apo dhe imigrantët nëse konstatohen me shkelet të ligjeve. Dhe kjo lidhet me atë që kemi thënë në emisionet e kaluara. Nëse një imigrant dalohet nga policia, do të çohet një herë në kamp, automatikisht vijojnë procedurat e deportimit të tij. Nëse imigranti nuk pranon të riadresohet, automatikisht rrezikon 2 deri 3 vjet burg, rrezikon të vendosë deportim 5 deri 7 vjet ose edhe më tepër, jo vetëm në Greqi, por në gjithë Bashkimin Evropian dhe të gjubitet me një vlerë monetare që mund të arrijë 5, 7 deri apo 15.000 euro. Edhe ajo që është më rënd akoma është fakti, nëse ky emigrant apelon vendimin dhe masat e marra nga administrata greke, pra qoftë nga autoritet policor apo organi kompetent, pavarësisht apelimit që mund t'i bëjë, nuk e ndalon ligji policinë që ta deportojë për ta kthyer në mëdhë. Pra personi ka të rrezikon një gjë, edhe të rretësohet, edhe të vujë masat e dëshkimit dhe të bëj një pyetje. Po. Pak më parë më mora shembull mua, nuk kupton? Që unë kam 3 vjet në Greqi dhe unë mbas punën për 3 muaj. Pra më do futet tek kategori? Po, nëse kalon si paragraf, pra si amendament në ligj ku parashikohet që kategoria e lejeve të qëndrimit të personave me 2 vjeçare, 3 vjeçare, afati kohor i papunësisë pra të qëndrimit pa punë është maksimumi 3 muaj dhe ti qëndron 3 muaj pa punë dhe pa njoftuar, qoftë në edhe apo pa figuruar askund, automatikisht kur do rilevohet leja e qëndrimit, ti e ke humbur lejen e qëndrimit. Ose nëse do bëhet një unifikim i sistemeve totale që parashikohet, por kjo ka ka 2 pengesat e vonesës që lidhen së pari me faktin që ka një dobësi të mekanizmit shtetëror dhe të procedurave digjitale, dhe e dyta lidhet me faktin e privatësisë së individit që ka hasur shumë pengesa dhe vështirësi në Evropë. Nëse këto do të harmonizohen, problemet do të jenë shumë më të shumta të emigrantëve sepse janë shumë detaje në shpëtim të cilat fatmirësisht do të të vërtet, të jemi realist që shpeshherë detyria e emigracionit, pra departamenti i emigracionit në periferia janë shkallora po mund të thonë ndihmon emigrantët. Ky është gjithashtu pak më herët, dhe mendoj shumë e rëndësishme për të treguar bashkëtarëve, lidhet me faktin e organizatave jo qeveritare, të cilat shpeshherë shtuhen për humanizmin e tyre. E citon deri në 10 vjet, pra nga 10 vjet deri në burgim të përjetshëm. Gjoba 5.100.000 euro, si dhe mbylljen e gjë. Pra ka një shpërsim të procedurave ligjore.
për çfarë shkelje bëhet rrallë në të shoqata, për shembull, ku shkeljen këto ligjet? Okej, për të sqaruar, shumë siç e di, Organizatat qeveritare ndihmojnë imigrantët. nëse këtu është nuk ka më bravo kjo, sepse me ligjin e ri ata penalizohen, duhet të jenë të certifikuar dhe nuk kanë kompetencë të ndihmojnë më emigrantët. Emigrantët ndihmohen nga infrastruktura shtetërore, nga organet kompetente dhe këto organizata raportojnë që duhet të kenë të kujdesshëm sepse nëse konstatohet, për shembull, marrim konkretisht rastin e dyndjeve së madhe të viteve 14, 15, 16 të refugjatëve nga vendet e lindjes për shkak të luftrës në Siria. Dhe me 10 organizata ndërkombëtare që shquhen për humanizëm dhe kontributën e tyre, u instaluan në ishut e Greqisë dhe ndihmonin këta emigrantë. Për këtë kategori dhe kategori tjera të cilët kanë fituar në të themi programe për strehimin e emigrantëve apo të refugjatëve, tashmë parashikohet një kuadër shumë i rreth ligjor që nëse konstatohet se verifikohet që ka shkelje ndërhyrje apo aq më tepër ndihmën e emigrantëve apo aq më tepër trafikimin e qenë njerëzore, sigurisht që dëshkimet janë shumë herë më të vështira dhe shumë herë më të rënda. Mundi, ke një specialist i mirë, i këtyre njohur për këtë çështje. Më kupton, do kanë deri që flas me ju. Pra jeni një specialist. Këto ligje që dalin e pasero buri bëhet. Më kupton shpëtimi? Pse na bën neve në një kategori, në një kandar me ato sirianin që vjen nesër? Kur një emigrant ka 30 vjet këtu, dhe ky emigrant për 30 vjet u mbet pa punësim për 30 edhe do të shkohet. Si ka mundësi më buri bëhet? Greqia, siç kemi thënë shpëtim, në krahasim me vendet tjera të Bashkimit Evropian, ka një diferencë shumë të madhe në hartimin e politikave migratore. Vetëm Greqia dhe Bashkimi Evropian, vendet të tjera. Ka një diferencë Bashkimi Evropian. Dakor, do flasim për këtë. Bashkimi Evropian ka disa kategori specifike kur dikush pres me lejë qendrimi i ka të përhershme dhe ndryshon nga ai që ka ardhur në Shqipëri. Thjesht vitet e fundit për shkak të integrimit masiv, ose në fakt të migrimit masiv në Bashkimin Evropian, ka një shqetësim në BE, përveç faktit se jo vetëm se janë emigrantë, por kanë kryer shumë elemente të botës shkrimit, të cilat kanë krijuar probleme shumë serioze në shoqëritë evropiane, merr parasysh vendet skandinave. Por përtej këtyre fakteve, që është një realitet që duhet të pohuar, ai që ndryshon me Greqinë është fakti që Greqia asnjëherë nuk i ka interesuar dhe asnjëherë nuk ka marrë seriozisht çështën e migracionit dhe hartimin e politikave të migracionit. Mjafton të përmendim faktin, kaluan 25 vjet dhe më në fund Greqia, mbasi u penalizuar nga Bashkimi Evropian, nxorri më në fund kodin e migracionit që ti e di shumë mirë, 2014 dhe 2015, që do thotë kodi i njerëzisë, pra i thajënjes, dhe kodin e migracionit. Nga i moment dhe sot kemi ligje dhe ligje, por përsëri ligjet kanë qenë jo të plota dhe të konfirmuara, sepse në çdo vend të botës kanë disa lehtësira të cilat ndihmojnë në integrimin e emigrantëve në subkontinent. Dhe unë kam një pyetje në këtë aspekt, lidhet me atë që kanë thënë më herët. Duke qenë që jam angazhuar prej vitesh në çështje sociale dhe tek emigrantët, unë nuk kam konstatuar dhe nuk kam vërej që organizatat shqiptare, qofshin këto shoqata, organizata, federata apo unione, të jenë përfshirë apo të kenë marrë ndihmë sociale apo aq më tepër paketa ndihmë nga Shteti Grek nga Bashkimi Evropian e para. E dyta që është më e rëndësishme, nuk kam parë dhe nuk kanë arritur në dinin time të paktën paketa integrimi siç ka çdo vend i Bashkimit Evropian, që do të thotë kur një emigrant vjen nga Shqipëria e ka shumë të vështirë dhe është i papërshtatshëm që të integrohet në shoqërinë vendase. Dhe çfarë bëhet? Një shtet i shëndetshëm, pra shteti grek, do duhet të bënte politika integruese, qoftë duke informuar për historinë, kulturën, arsimimin, apo dhe trajnime specifike për të integruar trajnimin e punës. Nëse të paktën që kemi dëgjuar në deklaratë politike, dhe këtë kemi dëgjuar nga Ministri i Imigracionit në kohët e fundit, që unë i adresova një pyetje si mund të flasë për emigrantë shqiptarë që janë dhënë miliona euro dhe askush s'ka marrë nga emigrantët, sepse nuk kanë ardhur dhe unë nuk di të ketë emigrantë cilët janë trajnuar dhe integruar. Komunitetet tjera kanë marrë? Nuk e di, nuk kam dieni, por aty unë flas me përgjegjësi për komunitetin shqiptar, për diasporën shqiptare, duke qenë pjesë e tij nga momenti që shteti ka politika integruese, automatikisht përfituesit
Këtë e parë Do t'jemi përgjithshëm për të që themi. emigrantët, pra do të ishin emigrantët. Dhe unë nuk kam konstatuar që të ketë emigrantë që kanë përfituar të integruar në Greqi. Ndajtë sot kemi këtë problem shumë serioz i nderuar shpëtimin e dashur bashkëtar, që çdo emigrant do të kalojë të janë provimin e gjuhës greke, pra pjekurisë mund ta themi kështu, për të fituar secilin e naturalizim. Nëse do kishte patur politika integruese në të kaluar, sigurisht që nuk do ishte nevojshme që të jepshin provime. Pra, ka disa gjëra që duheshin përmirësuar të kaluar, faktikisht nuk u bë. Para se ta mbyllim, mund të përshikojmë mbledhjet e këtij projekt ligji të ri, i cili është futur dje në parlament. Me dy fjalë. Çfarë mund pasi? Thënë shkurtimisht, ligji i ri sjell risi në fojza, është detyrimi i shtetit grek. Pra, dhënien e lejeve të qëndrimit në një kohë shumë të shpejtë, sigurisht është një plus për gruposhat 65 vjeçë si për të cilët mund të aplikojnë për leje qëndrimi me siguracion privat. Sigurisht është risi ose në sakt është pozitive fakti që nuk ka më leje 1 vjeçare, do të ketë 2 vjeçare e sipër. Sigurisht është pozitive që ndryshimi i prek dhe kategorinë e lejeve 10 vjeçare nuk mund të rinofohen. Pra, këto janë anë pozitive të ligjit, por njëkohësisht anë negative janë që nuk parashikon asnjë paragraf dhe asnjë amendament dhe asnjë nen për të pajisur me leje qëndrimi ata që janë të parregullse janë penalizuar në Greqi, nuk parashikohet në të ardhmen e afërm apo të lartë, të mesme, në të themi kështu, fakti që mund të ligjërohen dhe ajo që është si fakt thjerëzimi procedurave për ardhjen me thirrje, me kontrata pune apo me viza apo siç një përgjithsisht me faks, që kjo është një pozitiv, por këtu kjo është një anë sepse nuk parashikohen dhe bashkëpunimi familjar që duhet të përcizojnë. Mjafton përmendur që dikush, nëse do të sjellë familje në Greqi, do të presë me muaj të rënd ose edhe 1 vit e 2 vjet që të vi familja të bëjë bashkim familjar. Nga ana tjetër, mendoj që është shumë e rëndësishme fakti që ka një ashpërsim drastik të masave dhe ndëshkimeve për shkelësit ose aq më tepër për emigrantë pa rregull. Dhe këtu mendoj që është lajm i nderuar shpëtim, do të ja përcjell bashkëtarëve tanë, jo më larg se 3 ditë në Athinë mbajt një summit në thonjë ta themi kështu, një trajtësi e rrumullakët nga shumë ministra të migracionit apo përfaqësues të Ministrisë të Migracionit nga Bashkimi Evropian, ku përfshin Francën, Gjermaninë, Hollandën, Norvegjinë, Greqinë, Portugalinë e vende të tjera, ku po diskutohet tashmë që të gjithë emigrantët e paligjshëm që ndodhen në Evropë, jo në Evropë, pra ka një blok unifikuar, nuk do të mbullen kampe, por do të krijojnë kampe të reja në Afrikë. Do thotë, nëse një emigrant nuk shpreh vullnet për të kthyer mbrapsht, automatikisht do të deportohet duke e dërguar në një kamp në Po më vondi kur Evropa emigronte në Amerikë, si fosse një për kampe o burr. Tash gjithsesi këto janë politika që merren nga Bashkimi Evropian dhe nga Shteti Grek. Neve nuk mund të themi asgjë më tepër se ta përcjellim se lajme dhe do ishte mirë që këtu të ishte nevojë e shoqërisë civile, por gjithsesi ky është realitetë, kjo është fakti. Në çdo aspekt mendoj që është pozitiv që të paktën sjell ligji i ri shqyrtimin e kërkesave në kohë të shpejtë, sepse si e dinim sot, shpëtim që ja themi bashkëtar, ata di sepse e vojnë vetë. E di që aktualisht rreth 45% e emigrantëve marrin lejen e qëndrimit të skaduar, apo janë disa 10.000 emigrantë që kanë aplikuar në vitin 2021-2022 dhe nuk kanë marrë akoma lejen e qëndrimit. Edhe flasin për Greqinë, një vend demokratik, një vend i Bashkimit Evropian. Kjo vjen si pasojë që thash për shkak të mos fokusimit të vëmendjes apo zënës interes të çështjet e migracionit në Greqi. Shikamondi, asnjë nuk bëhet më zor mundi. Më kupton? Fati nuk varet në dorë të varet në të tjetër kush, si mund ta shpreh. Megjithatë, ne japim telefonat tanë për kontakte si shikonin në thon. Për çdo bashkëdhetar është që mund të dëshon na kontaktoj, shikoni në ekranin e Albania TV, keni emaili që është albaniatv.gris@gmail.com, numri i telefonit 699 381 4485, e ripërsëris 699 381 4485, si dhe 690 754 526. Mos hezitoni në telefonat, mos hezitoni në shkruani dhe sigurisht
do ishte mirë për ne dhe më tepër edhe për ju për dhe shumë të tjerë që na bëni like, na bëni subscribe në YouTube më tepër, të bëni share videove tona me qëllim që të informohen sa më shumë bashkëtarë që ne të trajtojmë sa më shumë çështje të tilla. Dhe shpëtim do shihemi shumë shpejt sepse kanë ardhur shumë pyetje adresuar tek ne, të cilat presin një përgjigje. Misioni ky është shumë të informojmë, ne nuk sillim probleme, ti shumë mirë, më kupton? Ne këtu jetojmë, megjithatë. Ishte kënaqësi, faleminderit, urojmë që ligjet të kalojnë sa më shpejt me qëllim që të pakun ata emigrantë të lishëm në Greqi, mos të presim më, po të kemë mundësi të marrin legitimin dhe të votojnë lishëm tek fëmijët e tyre që kanë në Bashkimin Evropian. Amin. Ne u takofshim në misionet e radhës. Faleminderit, ne u takofshim në misionin e radhës.